Po i me kon zgjedhje, zgjidhje o kon mas miri, po as zgjedhjet nuk po prodhojnë zgjidhje. Peshe për momentin që sa jem na pa qeveri, pa kuvend, pa këto sene. Jemi për momentin në zero, jemi shte për tëkë, jemi leti. Qashtu. Mirë, Zgjedhjet nuk janë zgjidhje, për momentin jo. Që s'ka qeveri, pozita ka faj, se opozita nuk mund bën po jashtë loje. Jashtë loje futboll s'mund luti, veç mundesh me këshyrë për anash. E për momentin pozita e ka fajin kryesor, ka mujt me vendos organet, më formu qeveria, më formu kuvendi, ky popull dojnë me jetue, jo me lëshu Kosovën për shkaqe ekonomike. Tu na jemi që tu jemi, sytë i kem pe shohëm, s'ka lëvizje as rroga, as penzia, as këto hënë sociale që janë do vitra, po edhe ka herë, pa atë s'janë zgjedhje. Ato janë për momentin veç me hinë gjëna, me i mashtru. Mas 28 dhjetorit, që zgjedhjet LDK janë pushtet, kem që sa telashe. LDK janë shtet formues, 15 ndaj kemi majt popullin e Kosovës me arsim, 10 vjet kem punu, ne dim qysh kem punu. Kemi majt shtresat që janë konë të nevojshme për ndihma. U kon Komisioni Solidaritetit, s'kemi lënë shtëpi shqiptari me hiq për sel. Tash des njëri që ato se lë ku shkyet për atë punë.